Donacion për 25 e pesë automjetëve Shkoda në vlerë për 720.000 eurove sot i dorzoj ambasada qeke Macedonis për nevojët në policinë kufitare për anë Ministrisë për punë të brëndshme. Ministri i punëve të brëndshme, Mitko Qafkov, teksoj se kjoj donacion është jesë zakonisht i rëndësishëm për nevojët e policisë kufitare, cila aktualisht balafajqojt me krizën e migrantve në kufiri një gorë. Kemi marë njësit automjetët të cilët do të jenë në funksion të policisë kufitare dhe kjo do të jetë për forcimi i mirë kapaciteteve të përgjishme të policisë kuvitare në Ministrinë për pun të brënçme, dhe jo vetëm atë, por në përgjësie dhe të gjitha kapaciteteve të Republikës së Majqedonis, në menagjimin me krizën e refugjatve pasi këto sfida, nuk përfondua me mbydhjën e rutës së Balkanit për ndimor, teksoj Ministri Qavkov. Si pasi, Majqedonia edhe mëtej është e ekspozuar në aktivitetet të lidhur me parandalimin dhe shkatrimin e rjetëve kriminale që janë aktuale, të cilët mbyllin e rutës balkanike dëshirojnë zëvencojnë me aktivitetet të tyre të organizuara kriminale në nivel ndërkomtar. Me donacionin, theksoj Ministri Qafkov, më përbëja do të tregoj kapacitetet dhe më të matë në balafajqimin me shkatrimin e rjetit kriminal që e kish përdorin fatkeci e refugjatve. Zëvëndës ambasadori i Republikës Qikiz, Bros, të Qekiz, Josef Brosh, të se mishë të vërtet një në momentet e vështira, dhe kështu një në dhe shtetet se cila prejtyrë është miki vërtet. Republika Qekë është miki vërtet.